Ka një deklarat nga Spaku në këtë moment, Gencë Gjokuta e ndjekim direkt. Me amëncim të rrethanave të caktuara. Ajo që mbetet për të thënë është që në të treja procedimet që këta i kanë bashkuar bashkë, me kundërshtim me atët inseneratorëve që i ndajnë, dhe kjo si duket është një metodë që u ka dhënë goxha dorë, në të treja procedimit ju do të shikoni në të ardhmen, unë kam bërë publike në dy fakte, por edhe ke pjesa e mos deklarimit të pasurisë, situata është krejt tjetër, dhe, por në momentin që ne jemi duke investiguar këtë pjesë, nuk mund të bëjmë të ditur më shumë, por që sigurisht do të mbështetet në bazë dokumentare. A keni depozituar kallëzim për policët? Ju besoj ishit sot në DNI që grupi deputetët e Partisë Lirisë kanë depozituar një kërkesë drejtorit të përgjithshëm të policisë Ilir Prodhë dhe për DNI ministrit të Brendshëm për një informacion në lidhje me këtë çështje. Të shikojmë se çfarë do të na thotë policia e shtetit në lidhje me atë operacion. Do japi apo jo përgjigje një herë, çfarë përgjigje do japi? Sigurisht në kallëzimin e kemi gati, për ta dorëzuar, por sigurisht një informacion nga policia dhe qëndrimin e saj e kërkojmë të dokumentuar që të bëjmë një kallëzim dinjitos, një kallëzim të vërtetë, jo për të denigruar njerëz, po për të rivendosur në vend ligjin e shkelur dhe për të parandaluar precedente të tillë të llatarshëm. Zoti Meta vjen të mbahet në 313 dhe është menduar ndonjë burg tjetër ku mund të akomodohet pas mbylljes së observimit, pra pas kalimit të kësaj faze? Unë nuk e di, ju pas keni konceptin që burgu që në katur, që ndron çdo javë vendin ku që ndron, është koncept i gabuar juaj. Ajornov, ajornov. Pra është në 313. Po, sigurisht që është 313 dhe s'ka ndonjë lajm tjetër që ta vërë në dyshim këtë. Faleminderit. Faleminderit juaj.